Ne kemi një deklaratë për shtyp. Protesta sot bëhet nga se kompania po bën disa pazare në kurisë të operatorëve telefonik. Sindikata kombëtare e operatorëve telefonik Skot, përfaqësuese dhe mbrojtëse të drejtave të punonjësve të call center në Shqipëri, organizon sot këtë protestë përpara ambienteve të kompanisë multinacionale më të madhe të call centrave në Shqipëri, Teleperformance. Kjo protest ka për qëllim kundështimin e veprimeve të kompanisë Teleperformance për të ndërhyrë në organizimin sindikal të punonjësve të kompanisë Teleperformance, duke krijuar sindikata fiktive të verdha të kontrolluara prej menaxhimit të kompanisë dhe lidhjen më pas të kontratës kolektive me këto gjoja sindikata, të cilat nuk përfaqësojnë punonjësit dhe por përfaqësojnë punëdhënësin e kompanisë. Kjo ndërhyrje bëhet për të shmangur sindikatat e vërteta të punonjësve, të cilat kërkojnë garantimin e pagave dinjitoze dhe standardeve të sigurisë të shëndetit në punë dhe rritjen e standardeve të drejta të punës në përgjithësi. Përmes kësaj proteste, dua t'i themi ndal menaxhimit të kompanisë Teleperformance në krijimin e sindikatave fiktive të verdha, të kontrolluara prej punëdhënësit, që të kthehen në biznes sindikata për individ të caktuar, të cilët vjedhin dhe shtypin punonjësit dhe të drejtat e tyre në punë. Ne kërkojmë fillimin më një herë të bisedimeve transparente dhe të hapura për të gjithë për nënshkrimin e kontratës kolektive me sindikatën kombëtare të operatorëve telefonik Skot, e cila tashmë përfaqëson interesat e punonjësve të kompanisë Teleperformance dhe sektorit call center në Shqipëri. Sindikata kombëtare operatorëve telefonik Skot i bën thirrje të gjitha institucioneve shtetërore të punës, Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, Inspektoratit të Punës, të ngrihen nga gjumi i verës dhe të lënë më njëherë ruajtjen e status quo-s dhe formalizmat dhe të ngrihen në lartësinë e detyrës për të cilat janë ngarkuar, për të ndaluar këtë abuzim të pastër të menaxhimit të kompanisë Teleperformance, për të blerë sindikata dhe më pas për t'i përdorur ato për t'i bërë presion punonjësve që të ngrihen dhe reagojnë për të drejtat e tyre. Nga ana tjetër, ne e bëjmë thirrje kompanisë MEM të Teleperformancës në Shqipëri që të ndalë tentativën e drejtuesve të saj në Shqipëri për të blerë sindikata, duke kthyer ato në bizneset të individëve të caktuar që nuk kanë asnjë lidhje me sektorin dhe punonjësit e kompanisë në fjalë. Ne jemi të vendosur ta çojmë deri në fund këtë betejë. Të drejtat dhe interesat e punonjësve të sektorit call center nuk mund të nëpërkëmben nga cilado kompani apo sindikat e shitur. Protesta dhe reagimi sindikal nuk do të ndalet deri në zbrapsjen e këtij abuzimi nga punëdhënësi, kompania Teleperformance. Ju faleminderit. A jeni të sindikat që është krijuar që po lidh të kontratë kolektive po, të kompani? Është krijuar jeni persona që janë Po, njohim, kjo është një sindikat që është krijuar në është një sindikatet e vjeta të Shqipërisë, një sindikat të themi që është një sindikat e përfaqësuar nga një person. Është një sindikat një person, nuk dim të ketë antar, ose nëse ka antar duhet të ketë në mënyrë fiktive, por ajo që është e sigurt është që nuk ka antar në kompaninë Teleperformance dhe asnjë antar në sektorin call center. Është një kompani e cila është e lidhur me menaxhimin e kompanisë Teleperformance dhe do të hyjë në këtë sektor për të nxjerrë jashtë sektorit sindikatat reale të punonjësve që punojnë në sektor, të cilat kanë mbi 2 vjet që kërkojnë të lidhin një kontratë sindikale dhe nuk dhe në asnjë mënyrë nga kompania Teleperformance nuk janë lejuar të ulen në bisedime. Ndërkohë që kompania sindikata në fjalë brenda ditës futet dhe ulet në tavolinë për krijimin e kontratës kolektive me punonjësit Teleperformance, e cila për ne është abuzive. Ju keni ndërmarrë ndër hapa ligjor në lidhur me këtë? Po, janë ndërmarrë në hapa ligjor si në gjykatën e Tiranës si dhe nëpërmjet Inspektoratit të Punës. Lidhur me hapat e mëtejshën të protestës, nëse kjo protesta e sotme nuk do të ketë... Ne po bëjmë këtë protest për të ndërgjegjësuar kompaninë Teleperformance që të ulet në bisedime me sindikatat e vërteta të punojësve. Normalisht, ne do presim një reflektim nga ana e kompanisë, në rast se kompania nuk reflekton, ne do të përshkallëzojmë si hapat ligjor, ashtu dhe hapat sindikal, deri edhe në grevurie. Kjo është një kompani që ka rreth 3000 punonjës. Një kompani, sindikata jon është diku te 500 punonjës prezent në kompani dhe në sektor. Ndërkohë ka dhe sindikata të tjera reale të cilat kanë akoma më shumë antar. Ndërkohë që kompania Teleperformance, personat që shikoni këtu janë personat të cilët janë të themi në thonjza persona më trima që kanë dalë këtu sot, pasi duke filluar nga mua që janë kryetari sindikatës
punëtarët operatorit telefonik, jemi pushuar nga puna, nga sektori, për arsye të angazhimit ton sindikal, për arsye të kërkimit të drejtave tona të punës. Në kushtet aktuale që dihen në Shqipëri, çdo punonjës i çdo lloj kompanie ka frikë zotëri të dalë, sepse kompania të ndërmjetësimit e pushon nga puna. Nuk pyet as për sindikata, as për shtet, as për njerëj. A keni ju ndërmend ndonjë iniciativë ligjore lidhur me këtë fenomen? Po, ne në bashkëpunim me disa ekspertë të cilët na kanë ardhur ndihmë nga sindikata suedeze, sindikata turke, ne po përpiqemi të krijojmë një legjislacion të cilit do të jap një ligj për sa i përket sindikatave, kryesisht në sektorin call center, të cilët do t'ia paraqisë Parlamentit shqiptar në shtator.